I am sure we will finally be. Na vjen mirë që është bërë një hap i rëndësishëm për para veçanërisht në marrëdhëniet me fqinjet. E di se në kuvend në Shkup sot prezantohet marrëveshja e fqinjësisë së mirë me Bullgarinë, hap ky të cilin e përshëndesim. Do të doja gjithashtu ta përshëndes këtë frymë të konkretizimit, angazhimit dhe përkushtimit që ka kjo qeveri me planin e saj.